Si që thash edhe më herët që është kolegu Eugene Mustafarai, i cili ka ndjekur këtë takim të ambasadorës amerikane Yuri Kim me kreu në grupit parlamentar të Partisë Demokratike zotin Ali Bey. Eugene, të përshëndes, ka përfunduar kështu takimi, doli ambasadorja, nuk u prononcuar për gazetarët në ambientet e jashtme të kryesisë së kuvendit. Çfarë është diskutuar në këtë takim? Në fakt, Sibora, ambasadorja nuk u prononcua në dalje, por me njëherë sa po makina e ambasadës amerikane u drejtua për në Seli, në rrjetin social Twitter, ambasadora amerikane ka komentuar takimin me zotin Ali Bey. Ajo që është, le themi, lajmi dhe në momentin që flasim është fakti që ambasadori amerikan Yuri Kim i referohet zotit Ali Bey si kryetari komanduar i Partisë Demokratike. Pra, në kryesinë e kuvendit, zonja Kim nuk e ka takuar zotin Ali Bey në pozitat e kryetarit grupit parlamentar, por e ka njohur atë si kryetar të komanduar të Partisë Demokratike. Është një çështje në fakt e cila prej disa javësh diskutohet që nga koha kur gjykata e shkallës së parë e Tiranës i dha të drejtë Komisionit të Rithemelimit dhe regjistroi statutin e 11 dhjetorit, që nga ajo kohë Partia Demokratike, le të themi, është marrë në dorë dhe drejtimi i saj, të paktën i selisë Partisë Demokratike, është drejtohet dhe kaloi në rekonstruksion nga përfaqësuesit e Komisionit të Rithemelimit, ndërkohë që ambasadori amerikan ditën e sotme deklaron se ajo ka njohur dhe vazhdon të njohë dhe vazhdon të mbaj marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara dhe Partisë Demokratike përmes zotit Ali Bey, të cilin e njeh si kryetar të komanduar të Partisë Demokratike. Gjithashtu zonja Kim ka shprehur se ka pasur një sër çështjesh të diskutuara në takimin me zotin Ali Bey dhe ka shprehur le të themi interesin që bashkëpunimi midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Partisë Demokratike të vijojë njësoj siç ka qenë edhe më përpara, ndërkohë që duhet theksuar se vion le themi blokada sa i takon dhe ngrirja e marrëdhënieve sa i takon përfaqësuesve të Komisionit të Rithemelimit, i referohen këtu faktit dhe deklaratave të mëhershme të ambasadës amerikane dhe ambasadores Kim, se nëse Partia Demokratike do të drejtohet nga një person non grata apo nga njerëz të lidhur me të, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ndërpresin marrëdhëniet me këtë forcë politike. Me sa duket, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vijojnë marrëdhënien me zotin Ali Bey, të paktën derisa të ketë një vendim të shkallës së dytë të gjyqësorit, pra gjykatës së apelit, në lidhje me regjistrimin e statuteve dhe të kuvendeve të 11 dhe 18 dhjetorit. Eugene, të falenderoj shumë për këtë raportim të drejtë për drejtë në lidhje me të reja të më të fundit të këtij takimi. Do të ketë publicitet, dashur miq, do të rikthehemi pas pak në pjesën e tretë të fundit të ABC Live. Në fokus do të kemi zhvillimet e kronikës së zez. Do të jetë me mua në studio gazetaria Etleva Delia.